e provove një aventurë edhe pse të shkurtër, ajo në Big Brother VIP. Mm-hmm. Përfundoi shumë shkurt, ti dole, mbase nuk ishte mënyra më e ëmbël, si i thon, po jam kurioze, ti publikisht i ke kërkuar, mbaj mend i ke kërkuar falje Luizit, po keni sot raporte, flisni apo nuk jeni takuar asnjëherë, s'u ka ndodhur? Jo. Yeah. Jo. Yeah. E disë më tha dikush, Eva, dje, jo më larë se dje, ti do mbetesh në zemrën tonë, ti çardoj që të bësh, ti je në zemrën tonë, edhe kur bërë në një gabim. E të rënë njërë e bërë aty, po shkurt isha të bigu, po njërë falat. Po, tha, po kjo tha për eglën. Po egla bënë shumë gabime, sepse bënë shumë i thashun egla, po bënë shumë të ati njëherë, tha, do me thënë. Bëhen këto krahasime, populli, njerëzit kanë mendimet e tyre, po unë kam kaluar me këtë që bëra tani, ma falën atë, domethënë. E ke fjalën për atë që i the Luizit. Apo Bigu në përgjithësi nuk kanë qenë dakord njerëzit. Mm. As i mbirës ka qenë dakord me Bigun. S'është për ty, s'duhet ty, kanë të drejtë, ha? Por po ti vet tani që është nga larg kanë kaluar. Po jo çfarë u bë, se s'u bë çameti. Jo dua të them, nuk je bër pishman? Po jo nuk jam bër pishman, s'është u hutova që e bëra. Unë hyra pavarësisht se ishte gabim që hyra. Pse hyre nëse mund të të pyes? Kishe nevojë mbase për t'i thënë shqiptarve, jam rikthyer, jam këtu? Po çfarë do rikthesha me atë? Ishte periudha që më ndodhi me babin, edhe unë doja të ikja, të vrapoja, të shumë shpejt, të largohesha nga ajo gjendje, se përballoja dot. Të harroje. Unë pash se si mbaron jeta, largohet, është normale, po edhe një njeri shumë i rëndësishëm, i pjesë e zemrës tënde, ikën dhe e kupton që jeta ka fund edhe pse duhet mendojmë kaq shumë. Doja të harroje dhimbjen, po thua, dhimbjen e ndarjes nga jeta të babait. Nuk doja të mendoja, doja të icja përpara sido që të ishte, dhe pse e dija, unë ndjeja, po nuk e mendoja që do ishte për një javë, dhe do ndodhte që dikush, këtë se mendoja do guxonte të më hakrohej ashtu në atë formë, se si ishte e drejtë. Pun ka një njeri të thotë ty, unë do sa herë do të lëpa gjumë. Ky është kërcënim. Prandaj edhe mua më kërceu, sepse pavarësisht se ishte mirë keq, doli ai damari labes. Po. Mirë ja bëra, po haj. Po ka qenë vështirë përballja në rrjetet sociale me fansat, se besoj gjithsesi ata mund të jenë mërzitur fansat e ti. Jo, po, por ishin mërzitur pak. Apo ta falin shpejt. Po shumë shpejt, po. Por ishin ca femra të këqija, to, shumë të liga. Si kisha parë u kënaqën, të thoshin, e shumë tuar, e këshu. Të shanin. Më shanin, që ti e shumë tuar. E, je plakur e këshu. Asë e ndjeva fare. Më marrë të keqen, të ti. Jo, po ishte shumë dasha keqësi, se të shke punë, sepse je i... Edhe po të jesh i plakur, çfarë të ke që ka këtu? Proces, cili është problemi? Çi duhet zonjave? Eva, do doja të vazhdonim gjatë. Po, edhe unë. Vazhdojmë dhe pak. Në fakt do vazhdojmë dhe pak. Kam, po. Sepse nuk do ta mbyllim. Do ta mbyllim. Se tani unë reatova. Po tani unë reatova siç duhet, tani në fund. Po. Jo, realisht të falenderoj shumë për sinqeritetin, për çiltërsinë e intervistës. Ta mbyllim me pak Maria Callas, si thua. Okay. Një copës të vogël, natyrisht. Ullur në këmbë? Në këmbë, se jo, nëse mundesh. Ok, në këmbë. Eva Alikaj! Të falenderoj shumë! Falenderoj shumë. Studio është e gjitha për ty. Oh, se una volta sola, vetëm një herë, kjo është gjithçka që ajo kërkon. Rivederlo io potessi, ajo s'ka për të parë më kur këtë burë. Anzi che alara altra sposa e guidasse. Per para se ai të qoj në altar një grua tjetër. Vana speranza. Shprese kot, jeta e saj ka marë fund. Jo sento suonar la sacra squilla. Ajo po të gjon këmbanat e ceremonisë martesës. Ato nuk bijen për të. Ai tempio e muove, ndërsa ai hy në kish, io l'ho perduto.
Unë kam humbur. E pur, kjo është të rëndësishme. E pur, rea non son io. Fajtore nuk jam unë. Nuk isha unë. Ajo që dua të them, dhe kjo nuk do shumë mend është, se e bukura gjendet tek arti. Dhe për këtë ju duhet të paguheni. E keni të qartë, mos falni asgjë. Po e latë të dalë prej jush, s'është me juaja. O dato tutto a te, a? Jemi ne që japim publikut gjithçka, gjithçka, dhe kur e japim, se çase tu, basta, finito, a? O dato tutto a te. Këto i këndon Medea Jasonit, kur mëson se ky po e lë për një grua tjetër. Për një më të re, princesh me pesh. O dato tutto a te. Të kam dhën gjithçka, gjithçka. Kjo është ajo që bëjmë ne, artistët, po njerëzit. Ha? Ku do të ishin ata pa ne? Mendojeni një çik. Kam të drejtë? Faleminderit.